Recep Tayyip Erdogan do të vizitoj së shpeti Shqiprin për të par nga afer investimin e Turqis në kuadrë të procesit të rindërtimit, Lajmin, presidenti edhe e gjëtakimit me kryetarin e parlamentit Lindita Nikola, e cila ndodhet në Turqi për një vizit zyrtare. Nikola i shprehu presidentit Erdogan mirë njohen për ndihmën që qeveria turke i ofroj Shqipris për përbalimin e pasojave të, të tërmetit të 26 nëntori në 2019. Po të marrë të në laqë, Kryeministri Edi Rama inaugurojë apartamentet e reja, ku do të strehojen 500 familje. Në këtë rast është financim i qeverisë turke dhe kujdesit dhe për drejti presidentit Erdoğan, i ati miku tim që kur disave ju del në Facebook bëjnë lojloj komentesh të padenja, Kryeministri Rama tha se hyrja e banorëve në shtëpi të reja i jep fund dyshimeve dhe thashethemeve që kanë shoqëruar procesin e rindërtimit. Që nga fashëthemi që këtu do prishen dhe nuk do të na japin më kur mbrap, se do ndërtojnë pallate për lekte veta, pastaj do fashëthemi që do ndërtojnë, po do na japin me lek, kështu që ne s'do i marrim dot, do i marrim ata që kanë lek. Një këshill për kujdes adresoj për mbështetësit e partiz demokratike në Lach. Nuk e qënë se këtu juve votoni masivisht atë partin tjeder, do të bëri vetëm kujdes për po së ndrojnë bravën. Kryeministri Rama garantoj se rindërtimi do të vjoj me ngritjen e shtëpive, shkollave dhe spitaleve.